para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ndërsa pritet që më pak se një javë të nisë shtatorje dhe rikthimi shumë emisioneve televizive, po godojnë kudo thashë themet. Fillimisht e kishte radhën Kjara Titoj, cilë o përfojt me moderimin e shqiptarët për shqiptarët dhe më pas për moderimin e shtëpisë më të famshme në Kosovë. Tani më është radha e Binjakëve Veshaj që të jenë në qendër të thashë themeve. Mediat të ndryshme kanë raportuar se moderatorët do të prezantojnë fiks fare, programin investigativ i cili trajton me nota sarkazme rastet flagrante që ndodhin në Shqipëri. Megjithse nuk ka ende asnjë lloj reagimi, konfirmim apo mohim nga Romeos dhe Donaldit, sërish zërat vijojnë të shtohen. Nga burimet e sigurta, është bërë me dije se është pyetur Donaldi nëse ka një koment për lajme që përqarkullojnë, por nuk morëm asnjë lloj përgjigje, pra nuk në mbetet gjë tjetër veç se të presim dhe të presim. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se Donaldi po shijon romancën e tij me Bora Zemanin, dhe nga krau tjetër, Romeo gjithashtu po e shijon me Heidi Bacin, të cilët u njohën brenda shtëpisë së famshme në Shqipëri.